Mirëmbrëma u Noza! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma heroj, qëndrestar! Si që shikoni protesta vazhdon në kulmin e saj, rezistenca në maksimum, banorët e Unazës re, po i afrohen muaj të 10 në këtë protest maraton, kërkesa të vazhdueshme të përsëritura nga ne banorët e Unazës re, është anullimi i projektit. Anullimi i një projekti i cili rënon pronat e banorëve të Unazës re, pa asnjë lloj mirëkuptimi, pa asnjë lloj marrveshje, thjesht dhe vetëm për të bërë gjoja një rrugë 100 vjeçare. Ndërkohë, fal rezistencës banorëve, fal qendresës, fal ndihmës së mediave, u zbulua shumë shpejt që këtu kishin bënë me një vjedhje marramendse me një rrugë 2 kilometra që do kushtonte 40 milion euro, kur pjesën më të madhe të këtij investimi e merrte një firmë offshore që kishte falsifikuar deri të dokumentat e shtetit, sekretari i shtetit amerikan. Dhe asnjë fjalë tash 10 muaj për këto banor, asnjë ofertë nga kjo qeveri, asnjë ofertë nga kjo bashki, vetëm fyerje, tallje, përçmim, presione, çantazhe, oferta të pambajtura për mashtrime. Por banorët e Unazës re e kuptuan shumë mirë, e kuptuan shumë mirë se ke kemi përballë. Përballë nuk kemi një shtet që funksionon me ligje, por kemi një bandë, bandën e rilindjes, e cila erdhi në pushtet duke premtuar legalizimet. Dhe pikërisht në Unazën re, legalizime 100% edhe falas. Ndërkohë, mas 6 vite në pushtet, na sollën ligjin e famshëm të skualifikimeve. Një ligj i cili padrejtisht, duke shkelur ligjin e legalizimeve, skualifikon pronat e banorëve të Unazës re, devijimi i shtratit Lumit Lana, rreth 47.000 objekte në Tiranë dhe 96.000 objekte deri tani në Shqipëri, të skualifikuara nga procesi legalizimit, ndërkohë që duhet kishte përfunduar procesi legalizimit për gjitha këto objekte. Kjo është mbajtja e fjalës së rilindjes. Kjo është realizimi i premtimeve të rilindjes. Vetëm mashtrime, vetëm vjedhje, kërcënime, presione në përmjet strukturave të policisë, prokurorisë, arrestime, ndalime të banorëve të Unazës re protestues, të cilët protestojnë në mënyrën më të ndershme të mundshme, më paqësor në historinë e protestave në këto 30 vite. Por banorët e Unazës re nuk kanë pranuar asnjëherë të nëpërkëmbën. Të keq përdoren. Por i kanë dhënë besën fjalën njëri tjetrit, do t'i mbrojmë shtëpiat, do t'i mbrojmë Unazat, deri në anullimin e plotë të këtij projekti korruptiv dhe të projektit tjetër të devijimit shtratit Lumit Lana, i cili mbush gjepat e Erjon Velis, Mon Begos, Tavlan Ballës, Arben Ametaj. Kanë emra, kanë emra. Ndërkohë, projekti i Unazës, i ideuar, i zbatuar, pik për pik nga Damian Gjiknuri me Afrim Qendrën, dhe një banori Unazës e kishte taku diku në pushime, ushqeje si një kafsh, jo si njëri Afrim Qendro, se pam fotot e tyra të publikum atje, me parat e vjedhurat e qytetarve shqiptar, me parat e vjedhurat dhe të rrugë që kërkojnë të atmojnë me të lëshmimi. Sepse menduan që do të kenë letë me banorët e Unazës, fillimisht i kanë bë pazaret, i kanë shpërnda dhe parat, mirë po kanë gecë, sharra në gorë. Rezistenca banorëve ka qenë në maksimum, në të organizuar së kur. Edhepse, mas 10 muajsh nuk kemi një kryetar proteste, sepse se cili është kryetar për shtëpinë e vetë, për familjen e vetë, për pronën e vetë, dhe gjithë se cili delë për vete në proteste. Por
jemi të gjithë për një qëllim. Por, duke parë këmbullin e qeverisë, të babzitur ndaj pronave qytetarve, me çdo lloj çmimi, gjalla vdekur, thotë Erën Velia, do ta bëjmë unazën. Vetëm i vdekur do të vish në unazën e reti, se i gjallë nuk ta mën të kalon fare në unazën e reti. Edhe ne, gjalla vdekur, s'kena me liu me bëhë këtë projekt. Nuk ka shanse të vijë në hyrë kur do qofë. Mos me ndoni që ne nuk e dim. E dim që kena përpara një bandë. Shumë kush me ndoni, ka vendos shteti. Cili shtetë mërë? Shteti banditve? Nuk kemi shtetë. Kemi një bandë qeverisë të Ilindjes që kërkon përfitoj në kurriz të qytetarëve shqiptarë, në kurriz të banorëve të Nazës Re. Prandaj, nuk tërhiqemi, sepse për ne banorë të Nazës Re, qeveria është dhënë në vjedhje ditën për diell, është në faj, fajtorët duhet të shkojnë para drejtësisë, duhet të shkojnë para hekurave, nuk është shaka. Nuk kemi ardhë në Tiranë, nga do që kemi ardhë për një jetë më të mirë, për kushte më të mira. Nuk kemi ardhë mi bëtë sfit as kujt, as me bërë rolin e të fortit, por nuk lejoj mas kanë të ndërhyjnë dhe të në përkëm prona dignitetin familje në banorëve të Nazës Re. Do t'i dalim Zotë, ashtu si që kemi dalë për 10 muaj. I ftoj qytetarët tjerë në segmente ku ka zgjatimu Nazës Re, banorët e fushën aviacionit, kasa Italjës, gjithë segmentet janë të kërcënuar, bashkojë në protestës, banorëve të Nazës Re, sepse ndryshe do keni fatin që në vjen keshta them të bulevardit, të shkozës dhe të shumë rasteve të tjera të cilët janë dhunu nga kjo shtetë, nga kjo polici në mënyrën më shqinzore të mundshme dhe ju ka marrë prona pa asë një lojtë dëmë shpërblimi. Ne nuk do të lejojmë një rastil, do të mbrojmë unazën. Mbështetja për ne ka qenë maksimale, mbështetja nga pjesa më e madhe e shqiptarëve, e medjave, për jashtë atë 5% në Rilindjes e zagarëve të Erën Velisë, i nuk i këmbëtej nuk. Policia e pushtetit, se policia e shtetit, oficerat që vërtet kanë bërë karrierën policinë e shtetit, sot janë me banorë dhe Nazës Re, por në mesin e tyre ka shumë militantë të Rilindjes, të cilë vodhëm pushteti. Por ne kena kërku dhe vazhdojmë kërkojmë largimin e kësaj qeverie, sepse projekti kësaj unaze, fati i ne banorëve të Nazës Re, është vetëm e largimin e kësaj qeverie. Pra ndaj kemi kërku, vazhdojmë të kërkojmë dhe nuk do të dërzojmë unaze. Falënderit. Mi mbroma të ndëruar herojnë të Nazës. Agim, Kajmaku, Toto, Horis, Zoris, se kishte 17 emra kjo i Vorës, kriminelli i radhës, i Rilindjes, kriminelli i radhës, i Edi Ramës, hajduti, falsifikuesi i parave që e kërkon të Greqia, e kërkon të drejtësia në Europë, dhe u arratis nga atyre për të ardhur këtu, sepse këtu drejtësia jo vetëm që nuk e kërkom dhe nuk e dënon, po këtu drejtësia e Edi Ramës, drejtësia private e Edi Ramës i garanton bashkin, i garanton funksion publik, i garanton legjitimimin e vjedhjes së parave të buxhetit shtetit, vjedhjes së parave të atyre qytetarve në borë. Më thoni ju, këta kriminela që shkojnë dhe marrin këto poste, si kryetar bashkije, deputet e ministra. Për çfarë e marrin atë post? Për të mirë qytetarëve? Hajdu, kasar, leger! E ty, hajdu, kasar, leger! Për çfarë i marrin këto poste kriminelët, banditët, gjithë mbeturinat, e krimit organizuar, i mblodhi Edi Rama dhe i dha këto poste, për çfarë i marrin? Për t'i bërë mirë qytetarëve, për çtuar në i rrugë, po kriminelli një gjë ditë bëjë, vetëm të vjellë, dhe është kjo arsyeja e vetme, pse i ka marë.
sepse e Tiranës nuk i duhen ekspert ekonomik që të shikoj një ekonomi më të mirë për qytetin, për shtetin, për qytetarin. Nuk i duhen intelektual, se nuk i duhen analizat vërteta. I duhen kriminel, se i duhen për të vjedhur, dhe kush më mirë se krimineli për të vjedhur. Kriminelat janë specialistë të vjedhje. Po a është kjo për të habitur, pra i Gim Kajmaku, po sa Gim Kajmaka, ka kjo rilindje, sa kishte në parlament, sa kishte në përbashki dhe sa ka sot e kësaj dite dhe sa ka në atë kabinet që i shërben vetëm e Tiranës dhe familjes ti. Sa të tjerë ka në kabinetin e qeverisë, pa fund, pa fund, dhe nuk ka si tjetë ndryshe, sepse është vetë kryetari i rilindjes, që është prodhim i krimit organizuar, është sponsorizuar, promovuar nga krimi organizuar. Rilindjen nuk e sollën filozof, nuk e sollën intelektual, ekspert politik, apo ekspert ekonomik me programe. Në bani mund, s'ka patur në njerë program kjo rilindja e këtyre. Kur? Po kush e ndërtoj, kush unë plov, për të nëzjerë këtë farë, kush tjetër, përvec se krimi organizuar. Unë blodhen Avdylajt, unë blodhen Bajrat, unë blodhen qilë mbeturinat e krimit, qelpsirat e krimit, dhe ndërtuan rilindjen, dhe sot me rilindjen, zvasin qytetarët, kërcënojnë qytetarët, dhunojnë qytetarët, dhe mbrojnë banditët. Dhe kjo, Arta Marku, që gjendë gjdo justifikim të mundshëm për të pushuar gjdo qështje të këtyre banditve që kërkojnë kudo në Europë. Zdim qeshim apo qajmë, është bërë për të kërkuar për të thënë Interpolit dhe gjitha gjendësive tjera. Shikoni kush bandit ju mungon atje se mund të kemi deputet në këtu. Shikoni kush bandit mungon në Europë se mund të kemi kryetar bashkije në këtu. Sepse këtu kemi kryeministrin. Kryeministrin e bandave dhe të krimit, nga e Gim Kajmaku e Derit Andreu, të gjithë bashkë ata nuk janë asgjë, asgjë, as 1% e krimi që mbart e Dirama, as 1% nuk janë gjithë bashkë ata për para e Diramës, sepse është e Dirama kumbari, është e Dirama krim, arkitekti i vjedhjes votës dhe i organizatave kriminale duke i futur ato në për institucionet shtetit. Apeni pak rrugën, apeni pak rrugën shumë. Apen rrugën. Falenderit, falenderit. Të nderuar banor të Tunazës, të nderuar banor të Tunazës, këta kriminel që juve sot po i shikoni në përbashki, në parlament dhe në qeveri, këta bandit janë aty për një mision vetëm, të vjedhin para tuaja, të ndërtojnë bizneset e tyre personale, me kulla, me projekte si ai Edmond Begos në kurriz të vuajtjeve gjakut e tjerë se si ju keni derdhur për ndërtuar shpia tue. Agim Kajmaku vërteton dhe fakton se çdo akuz e Partisë Demokratike ka qenë e vërtet, ka qenë e sakt. Po çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se qeveria e krimit nuk do të reshti as një minut për t'i mbrojtur këta bandit. Dhe këta bandit nuk do reshti në as një minut për t'u munduar për t'vjedhur shpijat e juaja dhe para tuaja. Dhe sot këtu, a ka ndonjë qytetar që mund të shkojë dhe t'ankohet në gjykatë për këta kriminel, që gjykata të bëj punën e vetë dhe t'i plasi pas ekurave? Jo, 6 vite më përpara, 80% e çështjeve midis qytetarëve dhe qeverisë fitoheshin nga qytetarët, kurse sot 70% e tyre fitohen nga qeveria, fitohen nga Edirama, sepse kjo është drejtësia që mbron krimin, që mbron vjedhjen, që mbron korrupsionin, kjo është drejtësia që mbron ata
që dalin në përgjime dhe kërkon burg për ata që denoncojnë përgjime. Kjo është drejtësia private e Tiranës. Ndaj sot çdo qytetar duhet të jetë më gati se kur dhe më i bashkuar se kur, sepse përballë kanë krimin e organizuar që ka marrë institucionet e shtetit nëpërmjet arkitektit të inkriminimit të shoqërisë dhe të institucioneve të shtetit. Edvin Kristaj Qrama është ai dhe vetëm ai përgjegjësi numër 1 dhe i vetëm për inkriminimin e institucioneve të shtetit. Pas Unazës shihen llogaritë bankare të Tiranës. Pas teatrit shihen bizneset e Tiranës. Dhe pas shindra miliona e miliarda euro koncesione shihen llogaritë e familjes Rama. Në çdo vjedhje, është e Tirana. Asgjë nuk lëviz në atë kabinet pa dhënë urdhër e Tirana. Asnjë kriminal, asnjë bandit nuk mund futet në atë parlament pa dhënë urdhër e Tirana, sepse është e Tirana ku mbari, është e Tirana që kërkon t'ju shëmbi shtëpia t'ju, është e Tirana që kërkon të vjedhi buxhetin e shtetit për ta ndarë atë me 2-3 oligarkë për ndërtuar kulla që të pastroj parat krimi organizuar bashkë e Tirana. Pse hesh sot? Ku është? Ku është qeveria? Pse nuk flasin? Pse nuk i bëhet vonë? Pse thonë kemi drejtësinë? Jo, s'ka mas një gënjeshtër për tënë. Kanë baruar gjitha mashtrimet, kanë baruar gjitha gënjeshtër. Dhe në televizor, sulmon përëndimin, si sulmoj atere presidentin e shteteve të bashkuarat Amerikës. Kush je ti? Pse sulmoj? Për çfarë fliste Donald Trump në atë kohë? A fliste Donald Trump gjatë fushatës kundër drogës që vinë në shtetet e bashkuara? Pra ndaje sulmojaj. Sot na del dhe na flet, se zëri Amerikës është kazan, bildi është kazan, kurse RTV-ja është e mirë shumë. RTV-ja është një aferë tjetër korruptive e Tiranës, sepse vetëm e Tirana dhe Saddam Hussein kanë patur televizione private, si pushtetar, asnjë tjetër. Perëndimi sot e ka kuptuar mjaft mirë se kush është Tirana. Dhe për atë mjafton të shohësh deklaratën e këshilltarit Angela Merkel, kancelares Gjermanisë. Për atë mjafton të shohësh analistin Philips tek zëri i Amerikës. Për atë mjafton të shohësh që ky njeri nuk takon dot asnjë në Europë dhe ngeli lart e poshtë me Vučićin dhe Erdoganin. S'takon dot asnjë tjetër. Europa i ka thënë jo. Europa e ka kuptuar se kush është Edi Rama, qytetarët e kanë kuptuar se kush është Edi Rama, dhe tani që e di Shqipëria, Ballkani, Europa dhe gjithë bota, është koha që ne të largojmë Edi Ramën, të zhdukim të klik mafioze dhe kriminale që ka pushtuar institucionet e shtetit për të vjedhur paratë e qytetarëve shqiptar. Dhe atë e keni ndonjë ju. Një thirrje kam për çdo qytetar shqiptar, sot duhet të jetë më i bashkuar se kur me të gjithë. Sepse kjo kaos nuk është një kaos partijake, është kaos kombëtare. Largimi i Edi Ramës është domos duhet larguar për interesa kombëtare. Duhet larguar për të mbrojtur të ardhmen e vendit dhe të ardhmen e çdo qytetari. Asnjë njeri nuk do të vijë të mbrojë shtëpinë tënde kur nuk e mbron vetë i pari. Asnjë njeri nuk do flasi për problemin tënd kur nuk flet ti i pari. Asnjë njeri nuk e mbron askënd, qofse nuk mbrohesh vetë i pari. Ramari, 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 Ramari. Unaza e ka vërtetuar. Nuk ka nevojë më për filozofi, sepse është shembulli konkret. Ai ishte ky Edi Rama, me atë polici, pushtet, prokurori dhe bandat e tij. Që erdi dhe vuri kryqet në shtëpia tuaja dhe tha 10 ditë largoni, kanë kaluar 10 muaj dhe shtëpia qëndrojnë aty, banorët qëndrojnë aty,
Fëmijët e tyre qëndrojnë shtëpiat e tyre siç duhet jetë, sipas ligjit, sipas konstitutës. Kjo kaos vërtetoi se nëse qytetarët janë të bashkuar, nuk ka pushtet i drroguar apo inkriminuar apo i korruptuar që mund t'i dali përballë kësaj fuqie. Po tani ka ikur koha që ne duhet të presim nga këta. Tani është koha thjesht dhe vetëm të largojmë të klikë kriminale dhe mafioze. Nuk ka më, nuk pritet dot më, sepse këtu po luhet interesi kombëtar, këtu po luhet jeta e fëmijëve të qytetarëve shqiptar. Thoni ju ku do shkojnë sot? Ky që kërkon të shëmbi shtëpia, gjithë ta fëmijë që janë këtu, a ka ngritur zërin njëri? Thot një fjalë, absolutisht asnjë. Po kur i duhem për foto, për fushata, nuk lejmë familje pa marrë nga 10 në telefon për të marrë fëmijët për foto. Kurse këtu nuk flasim për fëmijët e Onazës. Pse nuk flasim? Sepse këtu kanë hallin e kullave. Jeta e qytetarëve ka kaluar do 2, do 3. Sepse sot interesi parë është krimi. Interesi dytë është krimi. Interesi tretë është krimi. Ka edhe njerë. Ju përgëzoj për qëndresën tuaj, ju kërkoj të vazhdojmë këtë protest heroike dhe historike për cilët do të flitet për kohë gjatë, sepse nga këtu filloj dhe të bindur tjeni që këtu do mbyllet fati i Edvin Ramës dhe Rilindjes. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe ata që na ndjekin nëpërmjet këtyre medjave, Shijak Televizion, Fox News dhe Syrinet, ne du t'i falenderojmë të gjitha të media dhe portale që mështesin qytetarë të lirë, mështesin njerëzit e pa mundur për balë bandës. Ne kemi të regu dhe do të regojmë. Këtu ishte një projekt. Atë projekt ne i paraqitën si projekt qindra vjeçar. Me atë projekt iken të gjithë për të shpëtu lëkurën e vetë. Edi Rama largoj të gjithë kabinetin. Kurse projekti akoma zvarritet. Nuk largohet. Ndel zonja Balluku se këto të bandës Rilindjes asi nuk meritojnë zonje zotri. Por me qenë sa është femër do i thëmë zonjë. Del dhe thotë. Në Shkoz, ka 3 vjetë që ja u kam prish shtëpia, do ju apim dëmë shpërblimin, thamë. Po pse du ja japës tani, atë du ta kishin marë, atë që ju takon. Por kjo është tale, kurse me Unazën e Re, tha, aty ka ngecë. Ne e dim se ka ngecë, se ja ngecë e ne në fytë, jo se ngecë e ju. Por ka shte babzitur, nuk latë gjë pa vjellë ti popli, tani tu ti meni dhe shpijat, që të bëje aj vemja i bashkis, aj fikut, aj që e marton mamaja, të bleje qanta të firmes japoneze, 800 euro qante në shpin, 800 euro është 17 nima ekonomike që jepet 17 familjeve. A kuptoni ti, a kuptoni ju, se qëfar bëjnë këto kriminela? Këto jonë gjonat e vogla që duken, pa të padukshmet, logarit bankare, si ka borë të Edi Rams, logarit bankare dhe hotelet me 5 yje në Australi, në Amerikë dhe gjitha ndej. Këto s'kanë për t'i këzu, sepse ky popull, ky... Po reziston, ne dalim këtu, se i kemi, ato shpia i kemi të gjithë me mund dhe gjakë. Këtu, Zoti do akmerët të këta kriminela, sepse kanë 10 muaj këto familje, këto qëndërstar, që imblidhen dhe qëndrojnë, ka lënë qdo angazhim familjar për të qëndru për të mbrojtë shpinë. Asi pushtu duke nga bërë shqiptarve, asi... Asë italiani, asë qërmoni, asë serbi, serbi të vristën në vend. Nuk të linë të mu zvarit dhe me vujt. Por, po ta shikosh e diramen ishten në bregun
bën të pushime në Shqipëri. Iku me jatë... Ky është genocid! Ky është genocid! Ky është genocid! Ky është genocid! Iku me jatë dhe vajti ku zbriti dhe mbriti në Kardhicë. Pse shkoj në Kardhicë? Shkoj se unë bante një miting i fshetë i ortodoksisë. Tani gjenë lëkur për shpërtu nga feja ortodokse. Ne shqiptarët e kemi një shpreje. Këte na i kalon rilita si të vërtet. Jo ata të e tiramës, por rilita si Pashko Vaso. Tha, feja shqiptarit a shqiptaria. Ne kemi shumë fe, por asni fe nuk mund të avem të familia dhe të ajo që i takon shqiptarit. Sot, populli shqiptar ka homoragjitë të mërshme nga rjedhja që po i ike në rinia, po i ike në ardhmja, sepse këtu nuk shikojnë të ardhme me këtë bënd, tani 6 vjetë, ka luft, vetëm luft duke vjedhur. Kush plashkit ma tepër? Unë e përsërita dhe do përsërit prapë. Këtu ishte sa e qorri, tani që i bënë me ato portalet e veta, sulmon opozitën, sulmon edhe klanin e veta, ndej që ka Edi Ramën. Sa e qorri një bandit që du t'ishte në burg, si orta kuj vetë, 15 vjetë, a i qarkullon i lirë. Kjo është drejtësia Edi Ramën, se ka video me gjitha ta ministra që ka vëraj kukla, kanë video orgjistë atit e Santa Quantra, ja u mërë Sajmir Tahiri. Pra ndaj Edi Rama është i lidhur e të reqë krimin. Ne në nasë tre, nuk kemi për politikat mdhaja. Shqyqyrë Zotit ka njerë të menqur që bojnë edhe politikat mdhaja. Por ne banorët në nasë tre jemi për një qëllim. Këtu vemja gjallë avdek që i thot, të rëj prapë, kjerë gjallë, sepse dënimin me vdekje edhe Zotit aj që ka kryu njerëjun, thot që unë e kam kryu, unë jam marë shpyrtin. Kështu që të një me vdekje, unë personalisht nuk jam të akord. Dhe i uroj shtetë plot të e satale para drejtësisë e vërtet. Për të dhënë logari, për Ardit Gjoklen, për të dhënë logari, për ata që i këshkoj ngriti atje pa siguracion, për të bo skele të palati ikones që i le sa erë që i ka alë, Edi Rama e Rëmbraqës. Kështu që... Evropë e jami! Ne do qëndrojmë dhe do durojmë deri durimi jonë është i pa fund. Deri të shpia tona, të praku shpijave tona. A ty do shikoni se kush do vdese. Ne urojmë që ajo ditë mos ardhë kur. Por, ne me këtë bandë që kemi, këta kriminela që kemi, ne i shofim si ato tisisit me tritol që vrasi njërës pa fajshem. Kusht do tjetë, nuk është policia shtetit, aja policia pushtetit, policia kriminelave. Sot, shikonja në nastre, viktima 2 djemë, shkoj me motor u vra, pse nuk kanë ndryqim. Kush në banë përgjithësi për infrastrukturën që ju prish? Ne kemi video, ne kemi foto që infrastrukturën e prishi Erion Velia me urdhër tek krye banditit dhe kriminalit Edi Rama. Pra ndaj, ne do rezistojmë dhe do vazhdojmë të rezistojmë. Sot, ai që thot, unë nuk kam t'ju pagu ju ata që kërkoni. Jepet tendri i spitalit ushtarak për të marrë ambulanca. Ambulancat fiton tendrin me 70.000 euro. Ambulancat blien nga 15.000 euro dhe modifikohen këtu dhe lyhen. Nuk janë ambulanca me mjetët që vinë si që ka gjithë bota. Ashtë si që kapi i vinë manushit e i lirë beqem, i dy kriminelave ajduta dhe ortaku Edi Rama. Nuk ka këtu kaloj milion që ershin dhe mos jetë në ta kri Edi Rama në gjdo loj koncepcioni, në gjdo loj projekti.
ky njeri i babzitur, ky njeri që gjithë jetën e vetë nuk ka ditë ngrohtësinë e familjes, sepse ka qenë me problemet shëndetësore të vetat, po jo me dorën si që munon më paraqitë, se ndesër pas ndesër në cirë raportaj, pa i do të qkojë pra drejtësisë dhe të bëhe burë, a i leket ka qenë shumë i mirë nga metë ku i ka vjetë shqiptarve. Kështu që ne të dashur motra dhe vlezër, ne kemi vetëm një rrugë. Rruga e qendresës për ballë bandës. Por mund tëni sa të shkoj, nuk të shkoj pa fund. Çdo gjë që niset ka një fund. Por qendresa jonë është vendimtare për mbrojtjen e shtëpive tona. Te, ne nuk të frikson burgu. Turp e faqezeza është burgu për një kriminel që vret dhe vjedh tjetrin, vjedh taksat, pra ata është turp, pastaj vjedh trafikanti drogës, si qërë Sajmir Tahiri dhe vllai i Edirama, Solçi Rama. Këtu është shtet i kapur nga mafia, nuk mos prisni drejtësi nga prokurorë dhe gjykatë, ata nuk japin drejtësi. Ata i shërben bandës si që kanë bërë me banorët u nënse. Në burg, në përgjukata, nuk shkon asin gjukat që u kap, që ngeci, me qenë zë ngeci zonjës Balluku. Pse nuk shkon njëri në burg, afrim qendër, që shkon e mërë, mbojt bronzata atje me lek të vjedhura, të banorëve dhe të pambrojtuve njëzve në nevoj, si që janë gjithë popullin shqiptarë. 80% e popullit shqiptar janë të varfër, nuk arrin minimumin jetik. Sepse 80% buxhetit tyre shkon për ushqim. Do me thonë, të ardhurat janë shumë vogla. Nafta është mështë dy fishi i Gjermanisë. Dhe nafta është me keqe se ku do në Evropë. Asë ma Afrike nuk krasot. Kjo është shtetit. Këto janë ata që thonë propaganda dhe mashtrimet. Asi që nuk ekziston e vërtet, të gjitha jonë gënjeshtra, sepse këta jonë sutu ke gënje, ja këto ambulancët e modifikume, urdhëra, si kjo po këto ka ardhërt kjo, si kjo vind modifikume i lyni juve në aparaturat dhe del me 80.000 euro ambulancëa, ne do vazhdojmë të qëndrojmë si që kemi qëndru dhe duku ju falendruar për zemërsisht, për qëndresën, për sakrificën, për dignitetin që keni tregu, për familjet, për mbrojtjen e familjeve tuja dhe krenar për të gjithë ju që jemi pjesëtar të këti komuniteti të mrekullueshëm. Falendit! Mirë mbrëma banor të nësëre. Gjalla vdekur shpitona do t'i mbroj. Eshtë i thënje që ne nuk në kishë parmendje këta përpilonim dyrë të tilë, për na e tha i dashur i Erion Velia. Në thonjë zase, asë njeri s'ka dashuri për atë njeri. A jesh njeri u mi u rrujeri u në alësëre. Edi Rama, banor dhe u në alësëre, asë ke për ti për ullu ta kemi thënë edhe po ta themi për sëri. I ke motivuar më shumë, të jemi më të fort, të qëndrojmë të mbrojmë shpitë tona nga ju të pa ullë. Ju jeni pa fe, pa dignitet, pa personalitet, pas një loj gje më të vyër që mund të ketë një njeri. Unaza e bashkuar të ka dhenë, të ka thënë, të ka folur edhe herë të tjera, zgjidhjet i kënë tavolinë. Si që është bërë në kraun ma tanë, bëhe zgjidhjen edhe në kraun tonë këti. Firmat e ndërtimit janë gati, ato vinë, bëjnë marveshje me ne, bëhet distanca e durë dhe bëhet dhe rruga ashtu si që do ti, se do rrugën shumë të gjirë, se mjaftoni atë të korsi këtu. Forcave të rendit ua kemi thënë, largë nga unë azere, sepse nuk kemi gjeme ju, kemi njerëzit më të dashur. Për neve jeni mbrojtësit, përpiqeni me vuajtje, me sakrifica, ushjeni fëmijët tuaj,
Mos hadeni të shpitona se ne kemi një detyrë të rëndësishme. Të mbrojmë familjen nga njerëzit pa dignitet siç është Edi Rama dhe Erjon Velia. Dy vampira që nuk u ngopën. Nuk u ngopën as me pushtet, as me lek. Helëm ju bëv dhe nuk duam që t'u urojmë për fëmijët e tyre, po inshallah në kokën e tyre. Qendresa jonë do të vazhdoj dhe jemi të motivuar që deri në momentin sa neve kemi të fituar këtë kauzë. Por, do të motivohemi më shumë sepse sa vjen dhe ai është ai ujë ku i goditur që në momentet e fundit kërkon që të godasi. Duaj që të jemi të organizuar, të motivuar që të mbrojmë... Shpira jo, kauza jo, shpira jo, kauza jo, shpira jo! Një përshëndetje të veçantë desha për të gjithë njerëzit tanë që janë jashtë në emigracion dhe ata që janë kanikur ditë të fundi dhe me shpirë dhe me zemër janë këtu, në veçati Dorin, do më familjen prodotuari për atë që ka bërë dhe shumë të tjerë dhe Altinin, ati njeri ajtë të dashur për unazën e re, që dha shpirtin në protest, po u detyrua nga njerëzit e ligë të qeverisë tonë që të merte rrugët e mërgimit. Respekte për banorët e unazës së re, forca, motivim, ne kauzën e kemi të fituar. Duhet të qëndrojmë të organizuar. Respekte. Mirë mbrëma qëndrestar! Sa shumë jemi sot! Fërë! Ta trombim të kryeministër këtë kriminel. Ne t'i themi që ne jemi unaza ore sharlatan. I themi Erjon Velis, mafjes, vemjes të bashkis, këthem drejtëshimin unaz të re, se nuk ta kemi për borç. I themi Arta Markut, ambajnë valë përgjësi për këto kufoma që bëjnë tu në nazë të re, për fajtë të Erjon Velis. Për fajtë Erjon Velis, një maskara që e mori në 30 qeshor nga këtë popull që asë 10% nuk e votovi. I themi këti kryeministri, bëu burë mëre, jep doreqen, se nuk u përqamek, jasë një gjën nuk, sa mos të të eqë zvare këtë popull si Çaushesku neve ty, se do të vi fundi, si që ta kemi thënë, nga unaza e re, sepse neve jemi në të drejtën tonë, protesta jonë është e liqme, se ne kërkojmë shpinë tonë, nuk kërkojmë drogë që do ti. Ne kërkojmë të drejtën e fëmijëve tanë, ti qojmë në shkollë, ti shkollojmë, pra ndaj ti bëj burë dhe bëj doreqen. Mos u bëj kriminel, mos u bëj mënd në këtë vënd për keq. Pra ndaj, është më mirë të bësh doreqen se sa të të marrë këtë popull zvarë. Unazë e bashkuar! Katër ka fituar! Unazë e bashkuar! Katër ka fituar! Sigurisht ka për të fituar dhe të fituar jemi. Pra ndaj, mos u akmerni me banorët e unazës së re, se rrugën e kini të bërë 8 korsi, asë një vënd nuk është kjo rrugë, vetëm këtu doni për oligarkët tuaj, mos u frifshi ishalla dhe vdekshi që të gjithë. Që nga i parlamenti kriminuar nuk ke ministra pa përlyer, që i ka përlyer duar deri në fyt me gjakun e këti populli. Ore, nuk ta fal njeri demokracinë ty, nuk ta fal njeri të na kthesh 30 vjet mbrapa, se harroja është viti 2019, populli është i zgjuar, se ti ja ke quar thikën në palcë, ta zëm që nga shëndetësia, ta zëm që nga pensionet që marin prindrit tanë, ta zëm që nga arsimi që ti studentat i mashtrove dhe i gënjeve, po dije se prap do ngrihen ata si una zajre. Dhe do të eqin zvarë. Pra ndaj, këthejni ndryqimin, ti këthejmi jetës për diqme, nuk kemi dalë këtu, asë për parti, asë për një gjë, kemi dalë për allin tonë. Gjdo njeri këtu ka një kauzë, kauzën e shpisë dhe të familje së vetë. Pra ndaj, nuk kemi dalë këtu për parti.
të themi, thoj këti projekti dhe neve të marim atë që meriton, sepse kemi punuar 30 vjetë të kemi paguar taksa ty. Projekti ra, a e pat gjiknurin, a e pat e frimin, pës një arta markun, a e dha vendimin. Po qa vendimi dha? Kura ta gjedisi në për plajet më të mira të botës dhe këta fëmi i sando të kotheren e bukës. Po dhe ti, moj krye prekurore, more një kocë këtë dha e dirama, turp nga që familje vjen, turp nga që familje vjen, jepi drejtësi këti populli. Mos fut djemt dhe burat e unazës re dhe grave që na ke lëmë të sakatosura, do mbani përgjësi për që kemi një vit të tërë këtu në rrugë, sepse nuk ua kemi për borgjë. Neve duam shpitona janë të lishme, shpitona kanë 30 vjetë, dhe në kone në Verogjës, po të hith një qatim, thosht e ta gëzo shpinë. Dhe doli, erdi në 2013, shumë banor këtu i kanë dhënë votën, se donë të tepsin, kazanin, legenin, ta merte për vete, edhe timonin. Ta merte për vete, ja dhënë votën, dhe ju tha, që aman më jepni votën, se shpit do t'i gëzoni dhe me gjithë familje, po ku jetë ti, mo krye ministrë, mor arogant, mor qëllëpësirë, mor po të saqi, po ti je pa fe, pa din, pa iman, dhe akat e populli do të zërë. Se neve shpit tona do t'i mbrojmë deri në fund, si që ta kemi thënë, dhe jemi 2000 banorë këtu, ty do të të reqim zvarë. Sepse juve kini mangjen vetëm për të vjedhur, po jo me gjakun dhe mundin tonë, me gjakun tonë u shqet krimi. Prandaj të themi, iq dorë nga unazda e re, bëje si që ke bërë në kraun këte, edhe këte bëje palate me oligarkët e tu, janë firmat e ndërtimit gati, prandaj iq dorë nga unazda e re, dhe neve t'i kthejmi jetës tonë, se kemi një vit këtu në rrugë, kemi lënë gjdo halë, gjdo gjë, na ke quar në gramzat e fundi që sam do t'buk në gojës, po prap ty nuk ta ulim kokën mërë qenë birqeni. Fitoria është e jona, fitore! Me mërëma banuaj të nësre, përshëndesim përzemërsisht Fox News-in, TV Shqipërinë dhe Syrin.net që rështohen me popullin e thjesht, rështohen me popullin e thjesht, me banuajt e Unionit të Re, me të dobët dhe nuk bën mbështetje e oligarkëve, e koncesioneve, PPP-ve, nuk bën mbështetje të kësaj organizate kriminale që na ka pushtuar nga cepi në cep dhe ka dëbuar 600.000 shqiptarë. Banuajt e Astirit dhe artistët janë rezistenca e madhe që i bën mafjes nërtimit dhe oligarkëve, që i bën mafje në nërtimit dhe oligarkët të hupin të besimin të vetja, se ne jem shteti, ne jem i forti. Dhe sot artistët më të mirë të kombit shqiptar, bit më të mirë të Tiranës, bit më të mirë të Shqipëris, kanë arritur që të ambrojnë teatrin kombëtar, trashëgiminë dhe kulturën shqiptare, se aty do të grabiteshin 8000 metra tokë publike për të nërtuar kulla dhe qa të tregojmë një pave dhe mbesave nesër, të tregojmë se këtu e ka kulla në Rion Velia që kishte që dikur thas ka nërtime dhe e mushim e palate, dhe kjo kulla është e Rion Velis, kjo tjetra është e Diramës, kjo është e Gjokës, kjo është e Furs. Por... Kjo të eqim me një tarë, për e Rion, rësë e karë, kjo të eqim me një tarë. Artistët duhet falenërua shumë, gjithashtu dhe qytetarët a dhe dashës të Tiranës e gjithë Shqipëris, që u bënë barikadë për të ambrojt teatrin, dhe që nesër turistët ku të vinë këtë vend, kemi që të tregojnë. Bota e di, armen, shqiptarët, grek, janë populli moj vjetër i Evropës. Pra ndaj, ata nuk do të vinë vetëm për të ushtrinë shazlone, por duhet din edhe për trashëgiminë e kulturën, dhe ne kemi që të tregojmë, kemi që të tregojmë teatrin,
institucionet tjera, muzeumet e gjonat, në të cilet Edi Rama dhe Renvelia do të bëjnë kulla, por ne nuk do të ndalojmë dhe do të afrenojmë me çdo kusht. Ne jemi 10 muaj në dhun nga bandit, gangster, oligark dhe mafia ndërtimit, por gjemë sot ja kemi arrit fal organizimit, fal mbështetjes për të mbrojt tri gjonat më shenjta që ka njeri unë këtë jetë, familjen, pronën dhe kombin. Dhe ne ja kemi dalë. Ne kemi thonë që ditën e parë, e kemi thonë e ribër thonë me shina herë. Këto e din edhe gjithë Shqipëria, edhe gjithë Tirana. Në qoftë se, gjo se ka në rrugë, një rrugë, në gjithë Shqipëri, ma në gjonë se unazë në re, ne dojë prishim veç pia tona, dhe s'ka nevojt i prish as kushtë. Por me qonë që s'ka rrugë, ma në gjonë gjithë Shqipëri, atëherë shijet qartë se kjo organizatë kriminale, ashtu si që deshte 28.000 metra publike, dhe s'do shpishte për trashëgimin dhe kulturën të teatri, është thjeshtë, si që tha një emigrant para 2 minutash nga Londra që ishte këtu një tropajon, tha, edhe në Londrë, edhe gjithë kombi shqiptarën e ma në botë, se kupton se kjo të prona, po merën ju për t'ju dhonë dikuj tjetër, por ne do t'i mbrojmë me jetët tona, trupat ton, e fëmijët ton, e kemi për nderë të vdesim në pragun e shtëpison. Në qoftë se artistët dhe shqiptarët atë dhe dashtë mbrojtën teatrin, edhe ne banorët e Unosre do të ndryshojmë historinë duke ngrit besimin për tjetuar në këtë vend që e ka vrahe Edi Rama, Arjon Velia, sa askush nuk është i sigur së të jetojnë shpine vetë nga vërmoshin ko një spojnë. Në basi të marë fund kjo organizatë kriminale, nuk ka për të ndodhë ma që të vijë me lëtë, me gazë lëtë sjelës dhe të shembi shpijat. Ti rejt, mi të babalor, në derë të shpizve. Ne kemi thonë edhe herë tjera, nuk nëdhë asë kjë vend, Edi Rama dhe Renvelia donë që shdoj gjonë të jetë a normalitet në këtë vend, se vetëm me gangstjerë dhe me kriminel mund të aqeverisin, në qofë se është a normalitet, në qofë se keshja legalizohet, por ne do të luftojmë të keshen, ne do të luftojmë të keshen, do të luftojmë krimin, do të luftojmë a normalitetin. Iki ka Shqipëria! Në gjithë Shqipëri, asë në balkon, asë në Evropë, asë në botë, nuk ka nëllë një protest 10 mujore për të më rrugë, për të mbrojt shpijat e veta. Nuk ka nëllë në botë që 300 banorë të arrestohen pse ne nëzurëm Lakurish Edi Ramën, Damian Gjiknurin edhe Bashkim Ulajnë. Pra ne nëzurëm Cullak organizatin, ata hakmerën duke të rena futë në Burgne dhe duke ngritë këta kriminela si Damian Gjiknurin në detyrë e duke u shpërblye me fonde taksa tona. Ajta frimi! Ajta vezimi! Nuk ndodhë të në botë, asë në balkon, asë në Shqipëri, asë në Evropë, që në rrëth e të dhëmë të bëhat stacioni autopuzave mëj manë Shqipëri, stacioni jugi. Kërë kështu e trafikin. Ne kemi fakte, ne banorë të ure, në nësre, flasim me fakte, argumente, shemuj, kurse Renvelia, ministri i propagandës flet vetëm me mendime gjykime për t'i kthyer në bindje, por shqiptarët i kanë kuptuar propagandën e Renvelis. Komuniste! E kemi thonë edhe dje, edhe për ditë. Çdo 10 makina që vijnë nga Kosa Italia të dogona, vetëm 2 hinë në nosë. E kemi thonë çdo ditë. Se tet kros, pse rrug një qerek junos është imbaruar, kurse tre tjerë së imbaruar. Letë mbarojnë me të një të njërë. Ky projekt është i pa nevojshëm, është i nevojshëm vetë për të gabit prona tona, por ato nuk do të alejojnë. Në rëgoshë. Në të në mirë.